Și cu este îndëruar jeni me edicionin e lajmeve të orës 18 në Jurnal TV. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka theksuar se marrëdhëniet mes BDI-s dhe VMRO DPMNE-s që formojnë koalicionin qeveritar në Maqedoni nuk janë ideale. Nuk ka marrëdhënie ideale as në një familje të vogël, por ka dialog dhe konsensus. Kemi dallime kur bëhet fjala për ligjin e mediave, ligjin të cilin nuk do ta votojmë dhe kemi kërkuar që ai ligj të diskutohet pas muajit dhjetor. Ne mendojmë se zgjedhjet nuk ofrojnë zgjidhje, por nëse nuk ka përparim pas muajit dhjetor, nuk e përjashtojmë mundësinë që të diskutohet për zgjedhjet e parakoshme, tha Ahmeti në Al-Satm. Në pyetje nëse VMRO DPMNE propozon që Ivanov sërish të jetë kandidat për president, a do të përkrahë sërish BDI-a, Ahmeti nuk ka dhënë një përgjigje të prerë, por ka lënë të kuptohet se kërkon një zgjidhje tjetër. Nga Ivanovi nuk pam as dobi as sherr, tha Ahmeti. Ish ministri i punëve të jashtme të Maqedonisë Antonio Miloševski ka komentuar vizitat e kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti bëra jashtë shtetit sa i takon emrit. Rreth aspektit se sa ai mund të ndihmojë me turnet e tij, sipas Miloševskit rezultatet janë ato që janë. I shihni rezultatet, dëgjuam se negociatori grek Vasilakis ka pasur një propozim provokues, dhe po shihet sa vështirë me vizitat të tilla apo me negociatat qëllim mira të rilindet në procedurat dhe veprimet e saj. Në pyetjen ku kryetari i BDI-s pohon se jemi në prag të kompromisit, çështja se ku do të qëndroj fjala e përme para ose pas, ai me konstatim se nuk është përjashtuar që pala greke të prezantoj të qëndrime të ndryshme, me bashkëbisedues të ndryshëm dhe dikuj të aprezentoj punën si shumë të thjesht, të lehtë dhe të zgjidhshme. Ndërsa me të tjerët të mbaj pozicione të forta, linja të kuqe, kërkesa për ndryshim të emrit gjuhës, nacionalitetit e kështu me radhë. Për shkak se e kemi pasur këtë përvojë të sjelljes greke, jo vetëm tani, por edhe para disa viteve, ku Greqia shumë bashkëbiseduesve të huaj i ka treguar se ajo është punë e thjeshtë dhe se Greqia nuk kërkon diçka tepër. Ndërsa në bisedimet me ne kanë shkuar në secilin dinjitet i cili nuk meriton asnjë shqyrtim nga ana e një shteti serioz, ka thënë Miloševski. Ivon Veličkovski nga Partia Liberale ka thënë se qëndrimet e kreut të BDI-s Ali Ahmeti janë shumë të vlefshme dhe shumë realisht shprehin një situatë me të cilën opinioni duhet të ballafaqohet, ndërsa është mundësi dhe një plus për zgjidhjen e kontestit. Do të doja të përkujtoj se në parlament është dorëzuar platforma për zgjedhjen e kontestit për emrin dhe për integrimet euroatlantike dhe mendoj se nëse deklaratat e zoti Ahmetit duhet të jenë të argumentuara nga partia e tij, mënyra e vërtet do të ishte angazhimi i tyre në koordinim që kjo platformë të ndodhet në seancë parlamentare. Në përgjigjen e Ahmetit ku thot se nëse nuk arrin të zgjidhet emri, mund të ndikoj që të prish atë, Veličkovski me pohim se koha nuk punon në favor të Maqedonisë. Sa më shumë sa zgjat kontesti, Maqedonia më shumë do të ketë pozita fillestare. Në shqyrtim të çdo ngjarje duhet të shihet se asgjë nuk është rastësisht, dhe nëse është rastësisht, ka qenë mirë e planifikuar, ka thënë ai. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Fatmir Besimi ka realizuar mëngjesin e sotëm një takim pune me deputetën e Parlamentit Evropian Doris Pack, e cila ndodhet në vendin ton me ftesë të Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer. Në takim, siç njoftohet nga SCE, është biseduar mes të tjerash për përpjekjet e vendit për përmbyllje sa më të shpejtë të reformave dhe integrimin e vendit në strukturat euroatlantike. Me këtë rast, eurodeputetja Pack ka rikonfirmuar mbështetjen e Gjermanisë, por edhe atë të Fondacionit Konrad Adenauer. Në takim janë përfshirë për diskutim edhe reformat, marrëdhëniet me fqinjet dhe marrëdhëniet ndërrednike, për të cilat Pack citohet të ketë thënë se vetëm promovimi i vlerave evropiane do të sjellë Evropën në Maqedoni. Në anën tjetër, zëvendës kryeministri Besimi ka vlerësuar se rekomandimi 5 me radhë për fillimin e negociatave për antarësim përbën njoftimin se Maqedonia ndodhet ende në agjendë për zgjerim të BE-s. Ai ka njoftuar eurodeputetën se qeveria ka nisur përpjekjet për realizimin e rekomandimeve të raport progresit të KE-s. Ministri Drejtësisë Blerim Bexheti nuk ka bërë asnjë koment plotësues lidhur me kërkesën e shoqatës së gazetarëve të Maqedonisë për faljen e gazetarit të dënuar Tomislav Kezharovski. Ministri ka thënë se duhet pritur edhe vendimi shkallës së dytë për të parë më pas nëse duhet reaguar ose jo.
Jam deklaruar lidhur me këtë rast dhe mendoj se që atëherë e deri sot ka një zhvillim të ri, pra kemi një akt gjykim të shkallës së parë. Mendoj se secili ka të drejtë të shfrytëzojë të drejtën e animimit dhe në këtë rast jam i sigurt se do të ketë ankesë prej ndonjë rëspal. Është mirë dhe korekte të pritet prononcimi edhe i gjykatës si apelit, ka deklaruar ministri. Presidenti Gjorge Ivanov ka deklaruar sot se vlerësimet e ndërmjetësit me tunimit së për bisedimet për emrin janë përshkrimi më i mirë i situatës ku ndodhet ky proces. I pyetur lidhur me parashikime se zgjidhja e emrit mund të arrihet shpejt, presidenti ka refuzuar të komentoj, por ka nënvizuar vetë se në qëndrimet e tij ka qenë për erë realist. Që kur jam në këtë funksion nuk kam qenë asnjëherë pesimist, por as optimist, kam qenë gjithnjë realist. Dhe nëse jemi realist e kemi dëgjuar deklaratën e Zotit Nimitz, i cili është më mirë informuar në këtë proces. Ndaj unë nuk kam çfarë të shtoj dhe të heq nga deklaratat e Zotit Nimitz, ka deklaruar Ivanov. Është ashiqare se pyetja djeshme deputetes Radmila Shekerinska deri te kryeministri Nikola Gruevski goditi cakun. Vëmëro DPMNE nuk ka argumente të mbroj Sasha Mjalkovin dhe kushiririn e ti Nikola Gruevski. Kanë reaguar kështu nga partia më e madhe opozitare pas tekseve që dha sot deputetja e VMRO DPMNE-s Svetlana Jakimovska, e cila tha se në vend se Shekerinska të bëj pyetje për pronën e antarëve të VMRO DPMNE-s, duhet të përgjigjet për pronën e vetë. Pushteti përgjigjet me kërcënime dhe frikë, pa marë parasysh nga kërcënimet, LSDM do të ofroj argumente opinionit Maqedonas, ti prezentoj fakte dhe dokumentet për gjendjen financiare të funksionerve të lartë të VMRO DPMNE-s që ata shmangin të komentojnë, e që është detyre tyre ligjore, thuet në reagim me shkrim të LSDM-s. Drejtori i Drejtorisë për zbulim dhe kundër zbulim Sasha Mjalkov ka reaguar në akuzat e zëvendës kryetares së LSDM-s Radmila Shekerinska, e cila në parlament një ditë më parë tha se prona familjare Mjalkovit për 5 vjet është shtuar në më shumë se 1.6 milion euro. Me teza dhe shpifjet e njëta në opinion para 3 vjet është doli Ljube Boshkovski. Atëherë sharova se hiseja ime prej 50% në firmë regjistruar më 2003 u është shitur në prag dy partnerëve, në dy transakcione të ndara prej 25% prej 500.000 euro, si që të qëndron në listën angetuese. Shoqata e të burgosurve dhe përndjekurve politik shqiptar në Maqedoni, Shoqata për mbrojtjen dhe afirmimin e identitetit kombëtar, Illyricum Libertas, si dhe Unioni i Shoqatave Qytetare Qendresa Korçov, kanë bërë thirrje që qytetarët kosovar të votojnë lëvizje vetëvendosje në zgjedhjet atjeshme lokale. Duke qartë që lëvizja posedon burimet njerëzore, kapacitetet profesionale dhe vullnetin e duhur për të bërë maksimumin e mundshëm në zhvillimin e komunave në Kosovë, si dhe luftimin serios të korupcionit si armik kryesor i zhvillimit në vend. Shpresojmë që qytetari dhe votuesi kosovar të ketë këtë parasysh në zgjedhjet e 3 nëntorit, në mënyrë që duke votuar vetëvendosjen, ti thotë jo këtë qeverisjes kronike, mungesës e alternativave zhvillimore, korrupsionit vrasës, tranzicionit të zgjatur politik dhe letargjisë shoqërore. Thuhet me sqerash në letrën e përkrahjes së këtyre tre shoqatave. Në Maqedoni është në rritje numri personave që magjistrojnë ose bëhen doktor shkencësh, të cilët presin në radhë për të gjetur një vend pune. Sipas të dhënave të fundit të Agjencisë për Punësim, 1032 magjistra dhe 90 doktor shkencë ende shpresojnë të gjejnë një vend pune. Prej personave që kanë doktoruar, 18 janë që kanë mbaruar në shkencat të përgjithshme. Me numër më të madh janë filozofët, 2 veteriner, nga një pedagog, psikolog, sociolog dhe jurist. Nga agjencia theksojnë se shumica prej tyre refuzojnë të punojnë ose kërkojnë punë në Maqedoni por me rrogë evropiane. Gani Geci po pretendon se kryeministri Hashim Thaçi dhe ish shefi i Shikut Kadri Veseli i kanë treguar se prapa urdhërit për vrasjen e tij që ndron dikush tjetër e jo Azem Syla. Geci ka treguar se këta i kanë thënë në sy të mërkurën në një odë në Drenicë dhe janë bërë garant me jetë se Syla nuk ka dorë në këtë krim që ja ka marrë jetën Bekim Dajakut dhe Bekim Kastrati, shkruan Koha Ditore. Ish deputeti i LDD-s Gani Geci është përfshirë të hënë në një konflikt fizik dhe të armatosur me deputetin Azem Syla.
ndryshojnë adresat e faqeve zyrtare ministrore. Me urdhër të kryeministrit Edi Rama, adresat e drejtanishme të ministrive kalojnë si adresë interneti arkiv, ndërkohë që janë hapur adresat të tjera kryesore për secilën ministri. Urdhëri është marrë në mbështetje të pikës 3 të nenit 102 të kushtetutës dhe të ligjit numër 8485, data 12.5.1999, kodi procedurave administrative të Republikës së Shqipërisë. Australia është shteti i parë në botë i cili ndalon përdorimin komercial të solariumeve në tentim që të ulet shkalla e të sëmurëve nga kanceri në lëkur. Vendimi është marrë pasi që shtetet federale Uelsi i Ri Jugor, Victoria, Australia Jugore, Tasmania ndërmorën hapa që të ulin ose ndalojnë përdorimin e solariumeve, njoftojnë mediat lokale. Ulëmtimet tregojnë se njerëzit të cilët kanë përdorur solarium për një kohë të shkurtër kanë për 20% shanse më shumë për zhvillim të melatoninit në vitet e vonshme të jetës në krahasim me ata të cilët asnjëherë nuk e kanë përdorur. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Mirëmbëçi.